Çdo ditë është koha për të dhënë mesazhin që dhuna nuk duhet toleruar. Këtë ka ardhur sot të na dëshmojë një zonjë e cila pas shumë vite durimi më në fund vendosi që të divorcojë të shoqin për shkak të dhunës. Dhe pasi ato divorcohen, kur del nga gjykata, ndodh ajo që ajo nuk e priste. Vilma. Mirë se vjen. Mirë se u gjeta. Urdhroni. Faleminderit. Ju lutem. Vilma ti vjen nga? Nga Korça. A më trego pak Vilma, përse ke ardhur sot? Në moshë shumë të vogël, 14 vjeqe, më ka marrë motra për kunatin e vetë. Motra jote? Motra ime. Motra ime përbën të një vit që ishe martu atje, dhe më pëlqeven familja e atyre, dhe i kishën thënë motrës që të më merni dhe e arritën që limit që mua më morën. Vetëm 14 vjeq ishe? 14 vjeqe. U martove? Pa. Kalovi disa kohë dhe si që venë gocat e kdera e babajt dhe vete. Vete dhe i lusë mamit që unë nuk duat vete më atje, sepse, seriosisht, më mori i vërtet motra, po unë nuk e doja atë njëri. Isha një fëmi dhe se dinja që ishte ash martesa, dashuria, asin gjë. Mami gjithmonë më kundërshtonte, sepse ishte motra tjetër atje dhe jo thoshte se kemi gocën tjetër. Zjati historia. Ishte e pa mundur që unë të mbushja me andjen mamit dhe të më merte. Punoja shumë fort. Si silleshin me ty? Në fillim ishte situata mirë, por jo se më donë dhe sidomos vjera, s'më ka dash asë njerë. Do gjente një arsye që do grinqe dhe do shante, do fyente nga gjërat më banale. Po pse, qëfar bëje ti? Asin gjë, vetëm thjeshtë kam pasur dhe kam këtë tipin që nuk bëjsh amatë dhe kur grinde nuk flasë, nuk shajë, nuk fyej. E mbaj për brenda dhe nuk e lëndoj tjetrin. Ti ke treguar që burri të dhunonte? Po. Që kur? Dhe vitet e para më gjuante, por këtë vitin e fundit ishte më egzageruar. Në kryet të 4 vjetve, kam lindur qunin. E linda qunin, ishte gjaja që më gëzonte në atë shtëpi, që më solli jetë. Dhe ndryshova dhe pak mendimet gjitha këto, sepse të rish me njëri që nuk e do, është absurd. Dhe vetëm thjesht me idejnë që dale se së s'kam ku vete dhe do bëj për irë të njerëzve që unë do rri këtu. Kishte raste që mund të bëja ditë shka të vogël dhe mund të gjua në të në sy të gjithve. Ishte vjera ajo që më godiste. Kunati. Sidomos ka qënë një piesë ku vjera time ka marë qiften dhe më ka gjuajtur. Por shqyqyr zotit që ajo nuk dinte ta mbushte dhe arriti sa me gjuajti me qytën e qiftes. Po pse? Nuk e kuptoja dhe unë sepse mund të kapshe ajo shumë e mua. Më erdi nga prapa dhe kur më gjojti dhe në qofë se unë nuk do isha vetë ma satanë nuk do më bestonin, po ja ka kapur kunati qiften që ja ka e që nga duartë. Ti e tregoj e këto histori në familjen të ndë? Po, mami ishte një sirtar për mua që unë ja thoshja të gjitha. Po, pse nuk shkoje, pse nuk këtheshe, pse nuk divorcojsh? Kam patur shumë arsye forta për të divorcuar. Kur kam pasur të shunin një vit e gjysëm, e kam gjetur bashkëshortin me dikë që më tradhtonte. Ka qenë një skene pa parë që
E pe vetë me sytë tu? Po, me sytë e mi. Ku? Në shpi. Në shpinë tënde? Pa. Në dhomën e gjumit? Pa. Si reaguan ata të dy? Absolutisht asnjë gjë. Si asnjë gjë? Asnjë gjë, sepse dhe unë nuk reagova vetëm kaq, thashë si ka mundësi. Dhe kam ikur. Jam një tip që më shumë mbuloj të tjerët se sa veten time. Dhe i kam thënë që jo se unë ta kam falur, po e bëj për hatër të djalit unë po eshtë. Dhe këtë historia tregoj mamit. Dhe mami me njërë më thotë, ma mërë e qunin dhe të vishë. Dhe unë i thashë, kur unë desha të vija aty ti nuk më mbajte. Kështu që unë do të avuaj në vetë vete dhe unë do rri këtu. Mami t'ja tregove se më këj ishte bashkëshorti? Pa. Qërë tha mami? Nuk e di, nuk e priste, kam betur krejtë e befasuar, por vetë se jam përgjëruar unë që ti nuk do bësh asin që. Dhe kjo biset nuk është hapur më kur? Ja. Kishte raste kur më fyente ose më shante ishë bashkëshorti, i thoshja që të pak të nuk kam bërë këto gjëra që ke bërë ti. Edhe a i si me krenari e thoshte që më lumë të mirë kam bërë. Në kryet të si shmë mbushi quni më falë, 3 vjeqë kam lindë gocën. Ju jetoni të gjithë në një shtëpi? Ishëm 14 veta në një shtëpi. 14 vetë përfshirë këtu kë? Motra me gjithë bashkëshortin dhe me fëmijet, unë një kosisht, kunati vogël dhe kunata, dhe dy prit në rite ishburit. E kuptohen. E një familje madhe. Dërko, ty të smuret mamaja? Ishte pa u smurë mami që fëmijë do fillonin shkollën dhe ju lusmim që vetëm fëmijë të shkollohen brenda në korë sepse do punoja akoma më fort, akoma më shumë vetëm fëmijë të shkollohen në qytet. Dhe ja rritën morën një shpi dhe atje jeton të më shumë motra me bashkëshortin, vini dhe të tjerët. Dhe unë gjatë gjithë kohës punoja në fshatë. Fëmijët i kisha ke motra atë vitë, dhe më thotë që unë nuk t'i mbaj me fëmijët. Në atë periudhë u smur mami. Çfarë pati? Mami kishte një smundje të pashërueshme. Dhe ajo kishte nevojë për shërbim. I ra trupi me njerë dhe po mërësha unë me gjithë smundjen e mamit. Aty lidhem shumë e dajën. Kemi qënë të lidhë shumë, por në ato qaste u lidhem akoma më shumë. Dhe unë i them dajës që mami do iki nga kjo botë dhe unë nuk kam asë njëri tjetër ku mund të më zjati dorën ose ku të i qa një hanë. Dhe aty arri i tregoj dajës gjithë historinë time, gjithë vuajtjet e mia. Ndërkohë, çfarë ndodhte në familjen tënde, me ish bashkëshortin tënde? Bashkëshorti ishte në fshat. Ti kujdeseshe për mama në spital, a ishte atje, çfarë të thoshte? A i veç më thoshte që, ajde lëre atës se ka fëmijë të tjerë kush të kujdeset për atë, sepse nuk e ke vetëm ti, se më thonë njerëzit që ka ikur Vilma dhe e ka lënë burrin. Dhe kjo ishte një pjesë që mua më dukshe absurde fare. Kjo ishte edhe si një shenjë gjelozie prej ti, apo? Shumë, ishte një gjelozi papar. Një gjelozi papar. Që unë mund të kisha telefonin ose ku e di unë dhe mund të vinte ta mërte pa vedije. Do me thënë unë se di janë fare vetëm thjeshtë vinte mërte sepse ishte shumë gjeloz. E kontrolante? Pa. Telefonin tënë? Pa. Dhe aty kur më thotë që ti do t'a lësh na ilen dhe do vish, dhe unë i kam thënë që kur ti nuk më kupton, në këto momente së më ke për të kuptuar kur. Dhe unë pasi mami tim të mbylli sytë, unë nuk kam të shtë të dua me. Mami unda nga jeta, po? Mami unda nga jeta,
Dhe ti u ktheve në shtëpinë e burrit. Unë u ktheva në shtëpinë e burrit. Dhe ishte një situatë shumë e ftohtë, pavarësisht gjitha atyre vuajtjeve, por ajo pjesa aty më ka lënduar shumë. Cili ishte momenti që bashkëshorti të goditi në sy të djalit? Ka qenë dark, ushtrim për gjumë, dhe më ka gjojtur me grusht aq fort sa ma çavi dhe pjesën e buzës edhe më ka nxirr syrin. Po cili ishte motivi? Motivi. Ram për të fjetur dhe... Një debat i vogël. Ok, nëse nuk do që ta kujtosh dhe nuk doa që të qoj pas në kujtimet të dhimshme, këshu që e lëm. E vetë me gjështë doa të dhja si u gjënë djalin. Po, dhe unë për mos më parë djali dhe shkoj në tualet. Vete e laj fytyrën dhe vete e shtrijem për të fjetë me djalin. Dhe a i vinë nga prapa dhe më ka për floku për më trishte. Dhe djali ngrije dhe thoti, babi, qa po i bërë mamit? Sa vjeç ishte djali atëre? Djali ka qenë 11 vjeç. A pas ka qenë i ma? Po, 11 vjeç. Pasu situate e telefonoja, dajën, i thoshja, dajë, këshu po ndodhë. Po babaj ju të zhbënte? Babaj. Babaj asin gjëz. E dua shumë fort, është shumë i miri, por nuk është marrë asë njërë me pjesën e jetës tonë. E dinte babaj që ti dhunoheshe? Jo. Po pëse nuk ja të regoj? Nuk e di nga që kisha mamin gjithmonë dhe shpresha me mamin. Nuk me ndonë di që babi do të ndimonte? Një baba për vajzën, me ndonë që do bënde gjithë shka, gjithë shka. Por, kur unë mbeta vetëm, nuk e mbata asë mbështetjen. Ta s'kujtë. Ti vendose që të divorcoheshe? Vendosa të divërcosha, madje e diskutova me ishburin që është e kotë që ne të rime bashkë. Pjesa që më bëmë për shtypje është ardhja e vlajt nga jashtë dhe vlajt cili të thotë mosu divërco. Vlajt e dinte dhunën që ushtrojnë da i te? E vendosa të ndasha dhe rashtë dakord që fëmijën do t'i mbaj unë se jam nëna, Po, i mira po i likë për mua ti e babaj i fëmive dhe unë nuk do të ndaj kur nga fëmije, ti thash. I qove fletën? Vete fleta e gjyshit. Atere në kuptovi që... Kishte marrë fund. Kishte marrë fund. Dhe më nisë njërzit e disa njërë që i kemi të përbashkët. Që të pajtojshë? Që të pajtojshë. Po që të pajtojshë, po a i kishte vjelaj shumë vrerë për mua... Sa nuk ishte më shanse, nga fjalët më të këshia, nga fjalët më banale, të gjithë si familje, jo vetë maj, po të gjithë si familje. Ti tani ndërkoj që shkojt e këtë babaj, fëmijët i merje me vete? Po. Dhe fëmijët ishin gjithmonë me ty? Ishin me mua dhe në fundjave mërja në telefon i dhoshja po vinë fëmijët, dilu për para. Okej. Vjen dita i gjyqit? Vjen dita i gjyqit, bëjt një seanca e parë, Dhe shumë afër ishte e dyta. Aty vjen vllai. Vjen vllai, rritek motra dy ditë, pa ardhur ke familja e babit te shtëpia tonë. Aty rri me ishburin tim, me ishvjerin tim, me motrën, me gjithë, sepse ishte motra aty. Vin ke shtëpia e babit, e diskuton dhe i them që ky është një vendim që unë e kam marrë, Dhe unë jam betuar për shpirtin e mami dhe nuk thejt sa do gabim të jetë. Pastaj unë kam të drejtat e mija, dua dhe unë të jetoj. Dhe i me thot që unë do të presë në gjyqë dhe ti të bërë si qëte mund. Vlaj. Vlaj. Dhe qëfar bëri? Ka bërë gjërat që nuk mund të falen një motor tja falë vlajt. Dal nga sala e gjyqit... sepse ishte për pajtes, dhe ishë bashkëshorti del para meje dhe abën vlajt me dorë që nuk pranovi. Kur dalë aty dhe duke më bërtitur, dhe ishte zotëria ke dera dhe i the, po i thotë, qëfar po bënë? Dhe unë i the, më është vlajtim. Sa po marim këthesën? Ka që një skeqës mund të haroj, dërsa të vdes. Më gjuhan të aqë fortë,
sa gjithë pjesa e fytyrës këtë ja mundzi me njerë. Kush të gjuante fort? Vllai. Dhe ish vjeri qeshte. Kjo ishte me keqa, sepse ai buzë qeshte kur unë turnosha. Nuk linte as kërkën të afrosh. Këtu ishte fati im i keq se as potrulla policie nuk ishte për momentin. Një tërtur e papar sa më shtrinte për tokë dhe nuk arrinte të më përmente, po më trishte zvarë. Dhe ishte, më shkonte në mendje, të vete të takoj dhe njërë fëmijë të dhe të vdesë, sepse isha me këtë ide që ky do më vrasë, si ndisha e pa fuqishme. Ka na njërë fatë keqë dhe fatë i mirë, sepse më vjen një taksi të këmët, dhe arri që i pit në taksi. I ki i shpëtoj nga duar, dhe unisa për të vajtur të takuar fëmijët. Unisa për të takuar fëmijët dhe gjatë rrugës po mendosha ku po vete, do më vrasi. Vllai, e dinte historinë që ti e kishe kapur në flagrancë bashkëshortin tënd? Jo. Po pse nuk ja the? Sepse nuk donja të lëndonja shumë njerëz në këtë pjesë. Dhe ti pretendon që të kuptojnë? Dhe ti lëndon veten duke pretenduar sot mirëkuptimin e fëmijëve të tu që nuk jetojnë me ty? Sepse kjo është dhe pjesa pastaj që dëm më tepër. Kjo është era e parë që unë e them këtë pjesë, sepse nuk kam dashur kur të lëndoj njëri. Dhe kam arritur po i shkatroj vetëm sepse duke fshehur të vërtetat. Duke fshehur të vërtetat. Dhe prapë je shumë e mirë që nuk po thua ende emrin. Jo, absolutisht. Dhe që unë e di dhe që sigurisht respektoj vendimin tënd. Dhe që nuk mund të imaginoj dot. Nëse. E lëm këtë temë dhe unë respektoj gjithçka që ti ke marrë vendim për të mos folur deri këtu, por si mbriti që ti të mos jesh më me fëmijët e tu? Që aty fillovi që unë mos isha me fëmijët e mi dhe më thot vllai që ti si ke për të parë më fëmijët e tu derisa të vdesësh. Dhe guximi një nëne thot që ata janë të mitë dhe ju nuk keni të drejtë mi ndalni. Largohem, si që më dhunon, largohem dhe marrë me njerë dajën. Daja, po më vretë mërësini, i them. Qërë fletë, thot, daja, lajmëro policinë, dhe unë jo, dajës, mund t'ja bëj vlajt atë se do dukem shumë keqë. Dhe kam vajtur në shpia e babajt në 4 të mëngjesit për arsye se kisha frikë se më ndishte. Kam vajt dhe i kam thënë motrës që të lutem, në qovë se ti arrini, thua mërsinit që Vilma është këtu, më thua i dy orë më përpara që unë tiki, dhe ajo më panë atë gjëndje dhe pe asaj vetëm atët mire i mbajment që nuk i tha vllajt. Pra ato 10 ditë që unë kam detur fshehur ke shpia e babit, kam nxjerë fjalë pa fund, fjalë pa fund duke ja u transmertuar dhe fëmijëve atë pjesë. Dhe më datën 12 prill, mua më ka qenë ditë lindje dhe mundosha ti telefonoja ti jep një urim të paktën. As atë mundësi nuk ma lejuan që ta bëja. Po përse prind fëmijët e tu nuk erdhen me ty? Sepse ishin ke motra, po e bënë një shkollën ke motra, dhe unë nuk mund shati mërja dot, sepse ati ishte dhe vëlla, ishën gjithë. Në atë periodë, që ne po ndashim, i lamë ke motra dhe a i ke vëllaj vetë. Sa ko ke pa i parë fëmija? Po bëj një vit e disa muaj. Që nuk i takon? Ti sot kë ke thritur këtu? Unë sot kam thritur fëmijët e mi. Për të thënë që unë si kam braktisur kurë. Nuk i kam lënë kur. Sa vjet që ishin fëmijët kur u ndan nga ty? Goca ka qenë 9 dhe djali 11. Po gjyqi si shkoi pastaj? Gjykata kujt ja la ligjërisht fëmijët? Gjyqi në ato momente u mbyll sepse unë nuk u paraqitsha. Dhe morave nuk kisha as të ardhura. Nuk kisha të aja bukë.
Dhe kam marrë borç që kam hapur përsëri gjyq. Sepse kudo që të vinja më thoshnin që duhet t'i ndaj gjykata këto gjëra. Na duke parë gjendjen e financiare, gjykata vendosi që t'ia lejë fëmijët bashkëshortit. Po. Ndërkohë, ti ku jeton? Tani për momentin jetoj këtu në Durrës. Jeton në Durrës. Jetoj këtu në Me babain është gjallë? Po, gjallë është. Ke marrëdhënie? Flet, shkon? Nuk mund t'i flas atij sepse unë nuk e kuptoj se as ngrohtësinë e familjes time nuk e kam që kur më ka vdek mami. Sa fëmijë jeni ju? Tre? Ne jemi katër motra dhe dy vëllezër. Motrat kanë raport me ty? Motra e vogël ka pasur dhe më ka ndihmuar dhe në anën financiare sepse s'kisha. Po dy vëllezrit? Dy vëllezrit, ja. Të bëjnë fajtore për divorcin. Vlla i madh nuk ka marr pjesë te kjo gjë. Dhe me këtë të voglin, ja. Me këtë të voglin, Zoti më falë, po për mua i nuk ekziston më. Sepse në atë rrugë që mbeta unë mos kisha qenë e fort, unë të kisha marrë rrugët sot e kësaj dite, sepse ai motrës dveti dha një e odhi në një umner. Ti sot me çfarë jeton? Sot punoj, jetoj në një shtëpi me qira, Në Durrës. në Durrës. E vetme. E vetme. E vetme dhe kanet ku mbyllem në shtëpi dhe qaj pa fund. Mendon të krijosh një familje tjetër? Jo. Jo, sepse unë kam fëmijët e mi dhe më mjaftojnë ata. Nëse mund të të pyet, sa vjeç je? Bëjmë 33 tani në dhjetor. Ti ke jetën përpara. Se kam jetën përpara pa po mundohem po luftoj dhe nuk kam bërë asnjë gjë që unë ta mbaj kokën poshtë dhe e mora këtë guxim që t'i jap fëmijëve të mi këtë mesazh që do luftoj deri në frymën e fundit për ata janë gjithçka që unë kam. Së pari ti doje një herë që të shprehe mirënjohjen edhe dajes tënde, apo jo? Pa. Pra, kishe dy mesazhe, një për dajen dhe një për fëmijët e Për tu. fëmijë, pa. Mirë, ne i kemi çuar të dyja mesazhet, por këtë gjë do ta ndjekim një herë pas publicitetit. Okej. Jemi rikthyer në ka një mesazh për ty. Jam këtu së bashku me Vilmën dhe së pari do të ndjekim momentin kur i kemi çuar mesazhin dajes së Vilmës. Le ta ndjekim së bashku. Daja i Vilmës, të cilit do t'i përcjelli mesazhin tani, punon si mekanik këtu në qytetin e Durrësit. Më kanë thënë që në profesionin e tij është mjaft i Zoti, por nuk e di se si do e presi ftesën për të ardhur në një studio televizive. Kështu që po shkoj më një herë ta takoj. Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje. Ju duhet të jeni Zoti Kurti? Po. Punë mbarë si fillim, më falni që ju ndërpres. Unë jam Regjina, vi nga Djela Shqiptare, nga Televizioni Klan. Nga rubrika ka një mesazh për ty, e keni ndjekur? Pa tjetër, çdo diel. Gëzohem, unë jam këtu t'ju them që në telefonin tuaj ka një
një mbështetje madhe për mua. Dhe kur shikoj sytë e Dajës, shikoj sytë e mamit. E gjithë familja e Dajës më kanë mbështetur shumë. Më vjen mirë ta dëgjoj këtë dhe pyes Regjinën, në ka ardhur Daja sot apo jo? Ardit, Daja ishte shumë i sjellshëm, na mirëpriti shumë mirë, por sot na telefonoi dhe për shkak të një pune nuk mundi të vinte, kështu që nuk ka ardhur. Nuk ka ardhur Daja. Dhe unë do të dëshiroja që ti t'i jepje mesazhin Dajës, sepse jam i sigurt që po na ndjek përmes ekranit. Çfarë do t'i thuash? Do t'i them që shumë faleminderit për këtë mbështetje që më ka dhënë. Dhe ai është dhe do mbetet gjëja më e mirë për mua dhe frymëzim për mua. Dhe i them që e dua shumë fort. Ndërkohë, për t'i çuar mesazhin fëmijëve të tu, ne është dashur që ti marrim leje ish bashkëshortit tënd për të respektuar të gjitha rregullat. Dhe ai tha pse jo? Mund të çoni mesazhin. Ndoshta duke dhe marrë me mend se për çfarë bëhet fjalë. Dhe le të shikojmë këtë moment kur i kemi çuar mesazhin djalit. Janë orët e para të mëngjesit dhe kemi ardhur këtu në qytetin e Korçës për të sjellë mesazhin dy fëmijëve të Vilmës. Sot është dita e transmetimit dhe arsye pse kemi ardhur kaq herët është sepse babai i fëmijëve u ka dhënë leje për të marrë pjesë në program vetëm pak orë më parë. Nëse do ta pranojmë ftesën apo jo, kjo mbetet për t'u parë. Por si fillim, po u dërgoj mesazhin dhe po nisem më një herë për në studio. Mirëmëngjes, zonjë. Si jeni? Mirë, faleminderit. Ndjes për shqetësimin. Kjo është familje Feçanjës? Kjo është. Unë po kërkoj Luisin dhe Erisën. Por dhoni brenda se ti që ju. Faleminderit. Ti presë këtu? Mirëmëngjes. Si jeni? Ndjesë për shqetësimin, sepse me siguri ju kam zgjuar nga gjuha. Unë quhem me Nea dhe vi nga Dila Shqiptare nga televizioni Klan. Nga rubrika ka një mesazh për ty, e keni ndjekur? Po. Atëherë, kam ardhur t'ju them që sot Ardit Xhebrea ju ftonë në program, sepse dikush ka një mesazh. A zërin si ja u kisha dëgjuar. Më falni. Kaqë. Je e fort? Po. E dëgjove djalin që tha unë po. Ndërsa motra nuk u prononcua. Por të pak të ne pe. E pash... Po bëja një vit që si kishe parë që në syrat e përmarimore. Është të meshme për një nënë që mos shikoj fëmijët. A ju ka qenë dhe era e fundit që i ke parë? Era e fundit. Pa fashtirë se vinja në shkollë, i takoja,
Me pak fjali shifja, po bëshin skena të papara. Kush? Në shkollë. Pse? Në bashkë me mua dhe mësusit, mësuset që anin, sepse ishën bërë fëmisit të merruar, të lutë mikë se s'duan të na shikojnë bashkë. Nuk e di se nga e kishën gjithë atë. Ju lutësha vetëm të puth njërë, të marë aromën. Ndërsa vajza vetëm këshu thoshte, mami të lutë mikë se s'duan që të na shikojnë bashkë. Vetëm kjo ishte. Ndërsa nga djali thoshte, ikë sepse ti e martuar, natur prove, asë një gjë më shumë. Por në zyrën përmbarimore? Në zyrën përmbarimore i soli dy erë, po ishte dhe baba i vetë prezenca atje, sepse nuk i linte. Djali vetëm kaqë më ka thënë që unë e di që ti nuk e marrasin që nga shpia mi ke lënë mua dhe më matrës. Unë do të pyse Neani, cili është nisur që pak dhirë dhe unë vazhdoj të falenderoj ish bashkëshortin që në dha lejen për të gjiruar të pak të një pefëmi e tu. Po. E tu, në atë moment, Luisi ka thënë që unë po, ndërsa vajza nuk është prehur dhe do pyes me njëherë tashmë e nea në qofë se u këthyë e vetëm, ka ardhur me të dy, apo me në një prej tyre. Ardit përshkak se morën pak lejen vonë nga babaj dy fëmive, në është dashtu të udhëtojmë gjithë natën dhe ishte heraj me parë që jepja një mesaj në orën 6 të mëngjesit. Por, për fatë mirë, Luis jeshtë këtu. Luis? Mirë se vjenë! Përshëndetje. Si e? Mirë, si mirë. Ullu. Shumë falënderit. Kur zgjohesh zakonisht në mëngjes? Po varet. Në 6 ishe zgjuar ndonjëherë? Po. A je zgjuar ndonjëherë në 6? Kështu që nuk është se të shqetësuam shumë sot. Jo. Ëh? Jo, fal. Bëre rrugë dhe unë të falenderoj shumë që erdhe. Shumë faleminderit. Si shkon me mësime? Mirë. Mirë apo shumë mirë? Shumë mirë, jo, po mirë. Mirë. Kush është më mirë me mësime, ti apo motra? Motra. Ajo mëson më shumë? Po. Ti sa vjeç je? 15. 15? Po. Ta ka bërë zemra bam? Po. Bamp. Nësë, bamp. Se zakonisht sunat në këtë mosh, fillojnë dhe kanë ato pëlqimet e para, dhe prandaj dhe nuk janë shumë mirë me mësime. Ty të ka ndodhur? Po, më ka ndodhur. Vërtet? Do të thua shemë në asaj, apo jo? Jo. Jo, nuk do të thua shemë në asaj. Kusht e ka thirur sot? Se di. Mos ka ardhur ajo, re? Ndoshta. Dja? A? Se besa. Nuk e besa. Mirë, jemi shumë shpejt për këto gjëra. Ma dje dhe për ti thënë. Por, do të shikoje kusht e ka thirur sot. Shikoje për balë ekranë. E dhije. E dhije? Po. Ka i mesaj për ty do të digjosh? S'kam se e digjosh. Po ti thjesht digjosh, e pas ta i vendos nëse do reagosh ose jo. Po të pak të ndigjosh mesaj. Oke, pa digjosh. Oke. Lis shpirti, mami. Sa je rritu? Mami, ju do shumë fort. Mami nuk u kalon asë një sekund. Ju jini fryma për mua, jini gjithë shka që unë kam. Se unë dava unë nga babi, nuk mund të ndajni ju nga mua. Unë jam nëna ju, a ju jini zemra ime. Nuk e kupton se je i vogël, nuk flenë natën pa ju. Të kam thirrur sepse nuk na jepshe asë një mundësi, asë një shansë që të më dëgjonit. Ishte gjithmonë kundërshtimi juaj. Nuk isha rrugë tjetër për t'ju thënë që asu kam lënë, asu la. Ju i një gjithka që unë kam.
Mami ka mbetur e vetme pa ju. Dhe do vazhdoj, do përpishem dhe në frymën time të fundit, dersa unë të përqafoj juve, të ngope me aromën tuaj. Dhe pse dy hapa larkë, ndjema që e lumtur që të kam këtu. Je dashuria ime e parë. Po më shikon mua dhe po eviton të shikosh mamin, pse? Së mundet. Pse, Luis? Qërë ka ndodhë? Pse? E në arsujet e mija, pse? Që nuk do t'i thuash? Po. Nuk do që ta përqafosh ma? Jo, absolutisht. Unë këto sot kam me edhe vetën për të respektuar ftesën dhe e dja shumë mi që ishte kja. Vecë kaq. Vecë për të respektuar ftesën. Unë të falenderoj shumë. Sa vjetë që ti? 15. 15. Po. Së të ka marrë mali? Po, për deri sa më la mua dhe ime motër, së ka pëse të më la mali. Shiko, unë nuk do insistoj, sepse nuk ka kuptim që ti insistoj. Por ti nuk e dëgjove se çfarë tha mami deri tani. Po e dëgjova shumë. Jo. Më përpara, në pjesën e parë që ne folëm bashkë, nuk e ke dëgjuar dhe ti do ta dëgjosh kur të hidhet në YouTube me njerë dhe ndoshta do reflektosh. Do vi një ditë që ti do rritesh dhe do reflektosh. Koha mendoj që është ilaçi më i mirë për gjithë shka ndodhë. Por, unë do t'i kërkoja mamit që të linde pak studion dhe unë kam dëshirë që t'vija ty prandeje. Më vjen keq për këtë gjë, kështu që do të dëshiroja që të më lje pak me djalin. Asistentët do të shoqërojnë në daljen tjetër të studios dhe unë do shkoj pak tek Luisi. Të flas pak me Luisin, të flasim si burri-burrit se dhe t'je burr-burr tani. Shtyu pak të lutem që të respektojmë dhe distancën, okej. Pa. Më trego pak, pse? Po, mësë mund të them arsujet, sepse janë arsujet e mija këto pëse. Qërë? Po. Mirë, janë arsujet e tua. Po. Po, një dit i do martohesh, do kryosh familje. Po, dit. Dhe, je shumë i ri që të ti bëj këto pyetje, por do më kujtosh, dhe shpresoj që gjëra të vjen në vënd, sepse qëfar dojë që ndodhë jetë a shumë e shkurtër. Po, shumë e shkurtër. Ti i vogël dhe nuk e kupton. Ata që janë në moshën time, dhe pak më të rritur se unë, por edhe më të rinj se unë, që ndoshta e kuptojnë këtë gjë, kuptojnë që jeta ikën kaq shpejt sa ti nuk e kupton se si. Sa kohë ke që ti je pa mamin? Që po bëj 4 vjet, gati si kam bush. Po, po më përpara, si ishte mami për ty, më përpara? Po, ishte mi, shumë mi, dhe me tham, më përpara. Më përpara. Pasaj kur u largoha nga mua, për mua shumë e keqe. Për mua. Kër u largua. Ajo në tha që nuk ishte mundësi sepse e braktisën të gjithë. Ndërkohë që ajo tha që unë nuk kam bërë asnjë faj. Dhe këtë ti do të zbulosh më vonë. Ndoshta është gabimi. Jo, nuk është këtu problemi. Nuk është këtu problemi. Më vonë ti do të zbulosh. Nëse ka patur faj mami, apo jo. Por mami tha që ti ke qënë dhe dëshmitarë kur babi ju të ka trequr për flokë është njerë, apo jo. Dhe ti ke thënë babi qëfarë bënë kështu. Jos. Nuk është e vërtet? Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Normal që dhe burat duhet i rajnë dhe në je gratë në kur shembulat o nejrat e tyre. Atere mbaj mëndë këtë nga gjëgjë erditi. Normal. Kur një burë nuk duhet të vendos, jo dorë, po ta ofendoj një femër dhe ta lëndoj dhe t'ja bëj jetën jo të bukur. Sepse, Zotja ka dhe një jetën, Zotit do ja marë. Zotit do ja marë, nuk ka asë një të drejt në bikë të femër, asë një të drejt. Se nuk ka bërë asë gjë,
është thjesht dashuria që ka bërë që ta meritoj këtë femër. Po dashuria, por nuk ka ndëjtur net pa gjumë. Nuk e kam bajtur në bark për 9 muaj, si që kam bajtur nëna e vetë. Që ti nuk di asë njëherë me sa dhimbje mund të këtë cilë në jetë dhe qëfar ka hequr gjatë jetës. Dhe këtë nuk e them vetëm për ty, se këtë dojtë një kujtim për ty. Po e them për të gjithë që të digjojnë, për të gjithë ata që të dhunojnë gratë. Kur nuk dojtë bërë kjo gjë? Nuk kanë asë një të drejtë, Luis, më beson për këtë gjë. Prandaj, në rastet në ndonjë moment, babi yt e ka bërë këtë gabim. Po, unë s'kam qenë prezent. Ti s'ke qenë prezent, jo. Por në qofë se aji e ka bërë dhe mami e tregon, sepse nuk besoj që mami gënjen. Por, nëse gënjen, është problemi mamit. Nëse mami nuk gënjen, unë do doja shumë që babi ytë të bënte një gjë. Ti kërkon të falje, të paktën për këtë gjë mamit. Të paktën. Si? Nuk e di, nuk ka problem. Unë këte kam mesaj për babin. Ti ketuar 11 vite me mamin. Dhe ke 4 vite që nuk jeton me të. Të ka marrë pak mali thellë brënda teje, për atë mamin e mirë? Jo, s'më ka marrë. S'të ka marrë, mamin. Do rritesh, ka që një këngë e imja, dikur që i këndoja djalit tim jonë, do rritesh dhe do kuptosh që fatet si janë njësoj. Kam dëgjuar. E ke dëgjuar? Ti tash më jenë një quni mathi, një quni rritur dhe unë nuk dua që ti të mësoesh. Me atë që më the pak më përpara se më trondite, që ndonjëherë buri dhe mund të vërdorë mbi gruan. Jo, Luis. Nuk do ta bësh kur këtë gjë me gruan tënde, dhe do ta kuptosh kur të lind vajza jote, se e një super çun, kur të lind vajza jote, atëre do më kujtosh mua. Okej. Do ta mbyllim këtu. Ka një mesazh për ty. Unë akoma të falenderoj për respektin dhe që më erdhe. Ma puth fort motrën tënde. Po. Dhe motra pse s'erdhi? Nuk kishte dëshirë të vinte. Nuk kishte dëshirë të vinte. Po, jemi lutur të gjithë, kishte. Nuk erdhi, s'ka gjë. Ma për çfarë fol prapë, un prapë kam gjallë, nuk ka problem. Ndërkohë falenderoj edhe babin tënd që u dha leje që të vini këtu pavarësisht të gjithave. Nuk kam penguar as për gjë. Jam shumë i lumtur për këtë gjë dhe e përshëndes dhe faleminderit. Po, faleminderit. Shiko, të gjithë gabojmë në jetë. Dhe nuk është asnjëherë vonë për të rikuperuar gabimet, secili nga ne. Dhe të jetë kjo një reflektim për të vitën e sot. Për të reflektuar se cili nga ne për çdo gabim që kemi bërë, dhe që të regulojmë atë që do të vi nga nesër e tutje. Ma dje që nga tani e tutje. Ky është mesazhi im për sot, te ka një mesazh për ty. Nëse dëshironi që të jemi bashkë këtu, të takohemi, të flasim, të ndajmë gjërat bashkë, numri i telefonit është 068-22-00-004, edhe gjitha adresat e tjera të kontaktit që ju jeni duke na parë. Mirë, do bëjmë një foto bashkë, po, ta kemi kujtim. Një foto me Luisin, publicitet.